përcaktuar. Suzuki Vitara për lojën këtu të vendosur të ofertës së ditës, ku një është numri i parë, shifra e parë që kemi shfaqur, edhe shifrat e tjera do të mund t'i zbuloni ju. 4 të tjera duhen. Dhe 4 të tjera, ju lutem të jeni sa më të qartë për ofertat që do t'jepni për të fituar një Suzuki Vitara dhe gjithashtu kemi edhe Suzuki Baleno. 24 orë në 7 ditë javës për dërguar ofertën tuaj në numrin 51200. Bëhuni pjesë Atak, bëhuni pjesë lojrave tona, transparenca është maksimale. Ja ku është vendosur tabela e makinës, pra e ofertës së ditës. Është mjaft e rëndë, por është konkrete, është këtu në studio dhe sigurisht nëse do të bëheni pjesë e studiove tona ditëve të shtuna, do të keni mundësi të luani me lojën e makinës, me destinacionin, me njërën për 100 hojzave, lojën e gazeta quizit, edhe sigurisht edhe një lojë tjetër që do të jetë shumë shpejt për një celular smartphone, një model jo X60L, por një model akoma dhe më interesant që do të fitohet po përsëri me një tabelë që është konkrete. Ja është vendosur këtu tabela oferta e ditës, por jo për X60L. X60L-ja sot është vendosur mes 100 hojzave tona. Ne kemi marrë si shembull për t'ju dhënë informacione rreth lojës së celularit smartphone që do të nisi me 3 shifra, pra 3 shifra do të jenë përkatëse për lojën e celularit smartphone dhe në bazë edhe të vlerës të celularit, modelit dhe llojit të celularit do të bëheni fitues të një celulari smartphone të mundsuar nga Skylife Electronics ose ndryshe siç e njohim distributorët e vetëm të autorizuar të Dodge Mobiles në Tiranë me showroomin e tyre të vendosur në rrugën Myslimshyri, por kemi edhe 100 hojzat, vlera maksimale është ajo prej 1000 euro. Gjithashtu, makina Suzuki Vitara luhet nëpërmjet telefonatave në numrin që e kemi të afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit, por është dhe destinacioni. Për të qenë sa më të qartë, le të kemi një fokusim edhe të tabelës së destinacionit, duhet jemi transparent dhe sigurisht përpos lojrave të reja duhet t'i japim respektin edhe lojës që kemi pasur gjithmonë, destinacioni, një tabelë që tashmë duket shumë e vogël në krahasim me lojën e ofertës së ditës së makinës. 2500 euro për KA, dy karakteret e para të një fshati shqiptar. Më fal? Qarku i Elbasanit është ditë feste, dita e verës, 14 marsi është një traditë kryesisht që është më e dallueshme, është më e veçantë për qytetin e Elbasanit. Qarku i Elbasanit me 2500 euro. Ka dy karakteret e para, jepni alternativën tuaj dhe bëhuni fitues të kësaj loje. Destinacioni 2500 euro. E më pas një Suzuki Vitara, ku një është shifra e parë që ne kemi shfaqur dhe duhet të plotësoni edhe 4 të tjerat për të bërë kjo makinë e juaja vetëm nëpërmjet një telefonate. Është pak më e vështirë si lojë, por sigurisht ju jep 100% mundësi për të bërë fitues dhe më e rëndësishmja, 100% transparencë. Janë lojra me transparencë maksimale. Lojrat vendosura në studio, konkrete përpara kamerave 60 minuta dhe pa asnjë manipulim elektronik ose nëpërmjet kompjuterave, gjë që e dallon nga gjithë lojrat e tjera të fatit apo të rastësive. Lojrat tona nuk janë të tilla, nuk bazohen as tek fati as te rastësia, por vetëm tek njohuritë dhe aftësitë tuaja. Rezultati është i parapërcaktuar, pra jo si lojrat e fatit apo çdo lloj forme tjetër e lojrave të rastësisë. KA janë dy karakteret e para, por emërtimi i saktë i fshatit të qarkut të Elbasanit, e përsëris, fshat i qarkut të Elbasanit me vlerën prej 2500 euro dhe KA janë dy karakteret e para, është i vendosur këtu në tabelën tonë, tabelën e destinacionit, dhe ndërkohë kemi edhe tabelën e ofertës së ditës, ku një është shifra e parë që kemi shfaqur dhe ndërkohë 4 të tjerat janë këtu të vendosura përsëri dhe mund të fitohen nga ju fare thjesht. Loja e ofertës së ditës është akoma dhe më interesante. Për të fituar një Suzuki Vitara është fantastike dhe unë sot e pash për herë të parë dhe isha e mrekulluar sepse do të nisim, do të luajmë, do të fitohen Suzuki Vitara vetëm nëpërmjet një telefonate. Sigurisht duhet të jeni me vëmendje, pra duhet të jeni të vëmendshëm, të përqendruar dhe këmbgulës. Janë alternativa të cilat lidhen me lojrat tona, janë konkrete, janë vendosura në studio. Sot është ditë feste. Dhe destinacioni ka dy karakteret e para të nisura me njëherë. Lokacionin e kemi thënë, pra është një fshat i qarkut të Elbasanit, vlera është 2500 euro, por edhe për Vitarën do ta nisim mbar. Nuk do të jetë gjithmonë ky shans, nuk do të jetë gjithmonë ky bonus, por do ta nisim me dy shifrat e para. Pra do të zbuloni vetëm 3 të tjera të mbetura. Le ta zbulojmë së bashku se cila është shifra e tretë, e dytë. Atëherë 16.000, por nuk e dim 16.000 e sa,
Duhet ta jepni ju ofertën tuaj dhe bëni makinën Suzuki Vitara vetëm nëpërmjet një telefonate në numrin që e kemi të afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit. 60 lekë për minutë vetëm nëpërmjet një telefonate bëni tuajën Suzuki Vitara. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me ojza 81. 81. Oto 1. Po. Okej, të shohem. Mos harroni makinën sepse është shumë e rëndësishme dhe loja e makinës. 81 të shohim se çfarë vlerë ka pasur. Vlera që keni fituar është ajo prej 1 euro. 1 euro në hojzën me numrin 81. Ritelefononi përsëri dhe ribëhuni pjesë Atak për të fituar vlera akoma edhe më të mëdha. Nuk është e bukur ta filloj me 1 euro, kemi mundësi për të fituar edhe vlerat e tjera, 2500 euro, një fshat i qarkut të Elbasanit. Këa janë 2 karakteret e para për të fituar nga ju. 3.000 euro destinacioni, 3.000 euro sot për një fshat të qarkut të Elbasanit. Jepni ofertën tuaj dhe bëhuni fitues për këtë fshat. Këa janë 2 karakteret e para dhe 3.000 euro vetëm nëpërmjet një telefonate. Ndërkohë që njëra prej hojzave ka vlerën prej 1.000 euro, vlera maksimale, sigurisht mes tyre janë edhe 500 euro dhe 200 euro dhe 100 euro, edhe vlerat e tjera, udhëtime turistike të Matias apo edhe celulari smartphone, por vlera maksimale nuk do të qëndroj me 1.000 euro dhe tashmë do të shkoj në plot 1.500 euro. 1.500 euro për njërën prej hojzave. Për të fituar nga ju, bëhuni fitues vetëm nëpërmjet një telefonate, bëni tuajën makinën Suzuki Vitara. Ju lutem, kjo është Suzuki Baleno që luhet nëpërmjet SMS-ve në numrin 51200. Pra loja e makinës luhet për Suzuki Baleno për të dhënë ofertën tuaj me çmimin më të ulët, luhet në numrin 51200. Por ai numër është i disponueshëm vetëm për lojën e makinës, jo për lojrat e tjera. Oferta e ditës, destinacioni dhe 100 hojzat janë këtu në studio dhe luhen vetëm nëpërmjet 0900 2341 që është numri për katës. Tashmë kemi pas meje Suzuki Vitara. Kjo makinë, kjo që shihni këtu, mund të bëhet e juaja vetëm nëpërmjet një telefonate. Një telefonate në numrin që e kemi të vendosur në pjesën e poshtme të ekranit dhe të bëheni më pas fitues i makinës Suzuki Vitara. 2 shifrat e para ne kemi zbuluar dhe 3 të tjera kanë mbetur. 3 shifrat të tjera, të cilat lidhen me lojën e ofertës së ditës. Ju lutem të kemi një fokusim që edhe të gjithë teleshikuesit të informohen akoma edhe më mirë për lojën e makinës Suzuki Vitara që bëhet nëpërmjet telefonatave. Pra kjo lojë që tashmë e kemi të fokusuar luhet vetëm nëpërmjet telefonatave. Ja ku jemi. Jam edhe unë këtu pranë tabelës së makinës ofertës së ditës. Do të qëndroj këtu për rreth 60 minuta dhe 3 shifra mungojnë. Vetëm 3 prej tyre për të bërë fitues të lojës së makinës. Ja ku të kemi një paraqitje të qartë, 16 janë 2 shifrat e para ose 16.000 euro, por ka nevojë edhe për 3 shifrat e tjera. Pra 16.000 këtë nuk e dim ne, do ta zbuloni ju nëpërmjet telefonatës në numrin që e kemi të afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit për rreth 60 minuta. Qëndroni me ne, argëtohuni, testoni njohuritë dhe aftësitë tuaja dhe sigurisht përqendrimin dhe vëmendjen. Janë shumë të rëndësishme në lojën e Atak sepse përpos pjesës që janë lojëra me transparencë maksimale dhe janë konkrete dhe janë vendosura në studio, lojërat e Atak bazohen tek njohuritë dhe aftësitë tuaja. Në asnjë moment nuk janë lojëra që kanë elementin rastësor apo lojëra fati. Ne mundohemi të japim sa më shumë indicie, të japim karaktere më shumë, të japim një orientim për shembull për destinacionin që sot është një fshat i qarkut të Elbasanit me vlerën prej 3.000 euro. Këa janë 2 karakteret e para dhe le të kemi një fitues vetëm nëpërmjet një telefonate. Bëhuni pjesë Atak, fitoni këto çmime fantastike vetëm nëpërmjet telefonatës tuaj në numrin që e kemi afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit. Jam mes ofertës së ditës, makinës Suzuki Vitara, destinacionit për të fituar një fshat të qarkut të Elbasanit ku këa janë 2 karakteret e para dhe makina Suzuki Baleno për të luajtur nëpërmjet SMS-ve. Lojëra ka plot. Do të ketë të tjera akoma edhe më shumë për të fituar nga ju, por telefononi në numrin që e kemi të afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit dhe mos humni as edhe një sekond më shumë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Telefonata. Mos humbisni kohë dhe jepni ofertën tuaj për makinën. Në numrin 21. 21. Ende nuk kemi mësuar me lojën e makinës. Do të vazhdoj me hojzat, hojza me numrin 21. Mes tyre është i vendosur edhe celulari smartphone, do të zbulojmë së bashku të gjitha.
Vlera që keni fituar është ajo prej 1 euro. Ky është çmimi që keni fituar në hojzën me numrin 21, ritelefononi përsëri dhe fitoni një çmim akoma edhe më të madh. Mund të luani me lojën e makinës, oferta e ditës, për të fituar makinën Suzuki Vitara. Çmimi përbëhet nga 5 shifra, pra është 16.000 dhe mungojnë 3 shifra, pra 3 numra të tjerë për të bërë fitues të makinës Suzuki Vitara. Ju lutem të kemi një fokusim të makinës Suzuki Vitara, të ofertës së ditës. Është shumë e rëndësishme që të gjithë telefonuesit, të gjithë lojtarët tanë të shohin dhe të orientohen për gjitha lojrat dhe të keni paraqitje sa më të qartë të lojës së makinës. Ja ku është këtu e vendosur në studio. Unë qëndroj pas saj, 16.000 është shifra, është numri, vlera, por 3 shifra të tjera duhet bëhen tuaja nëpërmjet një telefonate në numrin 0900-2341. Atëherë, kemi dhe lojën e destinacionit, vlera është 3.000 euro për KA, 2 karakteret e para që është një fshat i qarkut të Elbasanit. KA janë 2 karakteret e para, bëhuni fitues vetëm nëpërmjet telefonatës suaj dhe sigurisht nga 3.000 euro në këto momente le të kemi një bonus akoma edhe më të madh. Suzuki Vitara është në dispozicion. Suzuki Baleno për të fituar nëpërmjet SMS-ve në numrin 51200 dhe kemi 100 lojza të 100 me çmime, por loja e destinacionit, ku KA janë 2 karakteret e para, nuk mund të qëndrojmë me 3.000 euro. Le të bëhet 3.500 euro. 3.500 euro sot për qarkun e Elbasanit, për ditën e verës, për një fshat të këtij qarku, edhe ku KA janë 2 karakteret e para me vlerën prej 3.500 euro në këto momente për ta fituar ju vetëm nëpërmjet një telefonate. Qarku i Elbasanit, KA, 2 karakteret e para, destinacioni, vlera është 3.500 euro. Oferta e ditës për të fituar makinën Suzuki Vitara, të mundsuar nga Artinel. Artinel është një prej distributorëve më të mirë dhe të markave më të njohura të makinave. 16.000 janë 2 shifrat e para, ose është çmimi 16.000, po mungojnë edhe 3 shifrat e tjera për të fituar makinën Suzuki Vitara. Jepni ofertën tuaj, është oferta e ditës, është e vendosur këtu, është e parapërcaktuar nga autorët e programit dhe nuk ndryshon për rreth 60 minuta. Pra, transparenca është maksimale. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Telefonata. Jeni larguar në këto momente. Mund të luanit me ofertën e ditës, me lojën e makinës për të fituar një Suzuki Vitara ku 16 janë 2 shifrat e para të cilat ne i kemi shfaqur, edhe 3 të tjera mbeten. Alo, telefonata. Alo. Më thoni 2 shifrat e fundit? Alo. Alo. Përshëndetje, jemi në Atak. Dua të los me destinacionin. Destinacionin, më jep një alternativën tuaj. Kafer. Kaser? Kafer. Dhe njëherë ju lutem pak më qartë dhe zëri pak më i lartë. Kafer. Kaser. Të shohim. Zëri pak më i lartë në studio, ju lutem. Nuk është kjo alternativa e saktë, alternativa e destinacionit. Destinacioni është një fshat në qarkun e Elbasanit. Vlera është 3.500 euro, është vendosur këtu në tabelën tonë orientuese, siç janë fakt gjitha tabelat e destinacionit, por sigurisht nëpërmjet intuitës, logjikës suaj, njohurive të cilat i keni në fushën e gjeografisë, mund të bëheni fitues të vlerës prej 3.500 euro, ku KA janë 2 karakteret e para. Dita e sotme është data 14 mars, është një ditë festash dhe sigurisht 16 janë 2 shifrat e para të cilat ne i kemi nisur tek loja e ofertës së ditës për të fituar makinën Suzuki Vitara. Është një lojë që luhet nëpërmjet telefonatave, 16 janë 2 shifrat e para dhe sigurisht sot është dita e parë për të mësuar lojën më shumë, po japim akoma edhe më shumë bonuse për sa i përket kësaj loje, por nuk do të ndodhi më herë tjetër. Do të vazhdojmë me shifrën e 3 të lojës së ofertës së ditës për ta zbuluar së bashku. Për të fituar Suzuki Vitara, ju lutem përfitoni nga ky moment se mund të bëheni fitues që ditën e parë të ofertës së ditës, ofertës së makinës. Le të shohim. Atëherë, 16.000 e 200, keni vetëm 2 shifra për t'i shtuar për të fituar makinën Suzuki Vitara.
16.200, vetëm dy shifra për të fituar Suzuki Vitara, ja ku i kemi të vendosura. 16.200, bëhuni fitues dhe fitoni vlerën maksimale. Ja ku është Suzuki Vitara, është e vendosur pas meje për të bërë fitues. Kjo është makina fantastike dhe mund të fitoni këtë çmime nëpërmjet një telefonate në numrin që e kemi të afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit. Tashmë, kemi dhe lojën e ofertës së ditës për celularin smartphone. Unë po e marr. Kjo është këtu, kjo nuk do të luhet sot, por do të kemi mundësin për ta luajtur në ditët në vazhdim për një celular smartphone jo X60L, por një model akoma edhe më të mirë, akoma dhe më inovativ. Tashmë, këto janë 5 shifrat në dispozicion të lojës së celularit smartphone. Se si do ta vendosim ne, 3 shifra, 4 shifra do ta zbulojmë së bashku ditë pas dite, por unë po jap një shembull. Për shembull, shifra që ju mund të propozoni për celularin smartphone mund të jetë 100, 1111. 1111. Nëse ne kemi shfaqur vetëm 2 shifrat e para, ju do të gjeni 3 të tjerat që kanë mbetur. Pra, edhe kjo logjik, ky rregull vepron edhe për ofertën e ditës, lojën e makinës për të fituar Suzuki Vitara. Pra, është shumë e thjeshtë, vetëm 2 shifra ju kanë mbetur për të fituar në lojën e makinës, ofertës së ditës ku është vendosur aty në studion tonë. Ne kemi nisur me Suzuki Vitara, do të vazhdojmë përsëri edhe me lojërat e tjera për të fituar celularin smartphone. Alo, përshëndetje, telefonata. Mirëmbrëma Zolish. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Gëzuar ju dhe gjithë shqiptarët. Gëzuar dhe për juve mbarësi edhe qoftë një vit i mbar për të gjithë. Më thoni, me cilën prej lojrave? Tek Hojzat, numrin 50. Tek Hojzat 50. Të shohem. Mendova se do të nisit me lojën e ofertës së ditës për makinën, por atëherë sot është ditë festash, është zonja ende në linjë? Po, Më përzgjidhni një hojz tjetër. E treta e vërteta ka pasur vlerën për €1, përzgjidhni një tjetër hojz për të fituar një çmim akoma edhe më të madh. Kjo rrëzohet. 35. 35. Po, Të shohim jashtë këtu e vendosur. Vlera që keni fituar është ajo prej €2. Më vjen keq €2, por përsëri është më mirë se sa €1. Të paktën nuk morën përsëri për herë të dytë vlerën për €1. €1 rrëzohet, vlera prej €2 mund të fitohet përsëri nga ju, por jo më me €2, me €100, €200 apo edhe €500. Kemi harruar bashkëpunëtorët, na rrëmbeu loja e ofertës së ditës, do të vazhdojmë me bashkëpunëtorët tanë të cilët janë më fantastikët. Njëri prej tyre është Skylife Electronics, distributori i vetëm i autorizuar i Doji Mobiles, dhe në fakt janë produktet origjinale për të fituar nga ju vetëm nëpërmjet një telefonate në numrin që e kemi afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit për të fituar dhe për të përzgjedhur njërin prej hojzave ku është i vendosur celulari smartphone. Skylife Electronics, dyqani më i mirë dhe sigurisht distributori i vetëm i Doji Mobiles me çmime fantastike për një celular inovativ dhe të kohës. Vazhdojmë me style dhe klas. Butiku që kujdeset për veshjen time nga e hëna në të shtunë, 6 ditë javë, style dhe klas, sidomos në këto ditët e pushimeve, në ditët e festave, ka super oferta dhe është i vendosur në katin e 2 të qendrës Kristal. Mos e humbisni dhe veshjet e style dhe klas janë më të mirat për gjitha moshat. Do të vazhdojmë edhe me Matias. Matias është një prej bashkëpunëtorëve tanë më të mirë, destinacionet fantastike ku mund përmendim Austrinë, Bosnjë-Hercegovinën, Bullgarinë, Kroacia, Republika Çeke, Franca, Gjermania, Greqia, Hungaria, Maqedoni, Kosovë, Itali, Malizi, Republika e Serbisë, Slovenia, Spanja dhe Turqia. Secili prej shteteve ka shumë ture për shtetet përkatëse. Për shembull, Turqia ka 2 ture, Serbia 2 ture. Kemi Malinezi me 7 ture, Italia me 3 ture, kështu me radhë janë shtetet të ndryshme me turet përkatëse. Por këto janë të mundësuara vetëm nga Matias Travel, një prej bashkëpunëtorëve tanë më të mirë, ku filialin e ka të vendosur pranë stadiumit Selman Stermasi në Tiranë, por mund të merrni informacionet edhe në faqen e Facebookut, edhe këtu për të bërë fitues të një udhëtimi turistik në një prej 100 hojzave tona. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Si kaloni ne? Ne kalojmë shumë mirë, shpresojmë të luani me ofertën e ditës dhe të bëheni fitues. Alo? Me destinacionin. Destinacionin, mi jep një alternativën tuaj. Kamuna. Kanunas. Kamuna. Kamuna. Të shohem.
Është kjo? Jo. Nuk është kjo alternativa e saktë. Alternativa që u bën fitues të kësaj vlere vetëm nëpërmjet një telefonate, Suzuki Vitara. Është makina e ëndrave. Është makina që ju përveç të gjithë përveç meje kanë mundësinë për të luajtur edhe për ta fituar këtë makinë vetëm nëpërmjet një telefonate. Po më thonë edhe kameramanët, jo, edhe neve nuk e kemi të drejtën për të luajtur me lojën e makinës, po ju të tjerët që po na ndiqni këto momente mund të luani me ofertën e ditës dhe të fitoni makinën Suzuki Vitara të mundsuar nga Artinel. Është fantastike. Ka një pamje të mrekullueshme nga jashtë, është e bollshme për udhëtime në terrene të ndryshme, pra në relieve të ndryshme, por sigurisht edhe me një konsum minimal të karburantit. Dhe më pas për opsionet dhe parametrat e tjera të makinës nuk kemi nevojë të flasim, sepse sigurisht Suzuki është një prej markave më të njohura dhe duke u sjell këtu nga Artinel për një garanci absolute, do të bëheni fitues, do të argëtoheni, po sigurisht edhe do të shpërbleheni me një çmim që do t'ia blej edhe mundimi ose tensioni juaj për të gjetur çmimin. Çmimin që është i vendosur tek oferta e ditës. 162 ose 16.200 dy shifrat e fundit duhet t'i gjeni sot. Sot është dita e parë, kemi nisur me një lojë e cilën shpresojmë që të mësohet sa më shpejt nga ju, të perceptohet sa më shpejt, edhe më pas ditës në vazhdim do të mund të fitoni Suzuki Vitara vetëm nëpërmjet një telefonate. Destinacioni nga 3.500 euro, 4.000 euro, destinacioni një fshat i qarkut të Elbasanit. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët, me cilën prej lojrave dëshironi të luani? Desa numrin 14. 14, nuk i ndahemi hojzave. Teleshikuesit të gjithë lojtarët tanë janë të përkushtuar për lojën e hojzave dhe do ta shpërojmë së bashku se çfarë fshihet pas tyre. E kuptojnë fakt se doni hojzat, 100% mundësi për të qenë fitues është e sigurt. Shohim. Hojza me numrin 14 ka pasur vlerën prej 5 euro të vendosur pas saj. 5 euro në hojzën me numrin 14. Ritelefononi përsëri dhe ribëhuni pjesa Atak, edhe mos luani vetëm me një prej 100 hojzave për të fituar vlerën prej 1.500 euro në këto momente për lojën e 100 hojzave tona, por fitoni vlera akoma edhe më të mëdhaja. Ja ku e kemi destinacionin, 4.000 euro për një fshat të qarkut të Elbasanit, ka janë dy karakteret e para që mund të fitohen nga ju. Ky çmim vetëm nëpërmjet një telefonate. Mos harroni, fshat i qarkut të Elbasanit, janë dy karakteret e para, bëhuni fitues vetëm nëpërmjet telefonatës dhe ndërkohë luani edhe me lojën e ofertës së ditës. Oferta e ditës është këtu, 162. Janë 3 shifrat që ne kemi shfaqur deri në këto momente, mund të jepni alternativën tuaj dhe për 2 shifrat të tjera. Pra, duhet gjeni 16.200 për të fituar një Suzuki Vitara, sepse vetëm 2 shifra mungojnë, edhe 2 numra. Ato 2 numra mund të bëjnë fitues të Suzuki Vitara. Ja të kemi një fokusim edhe të tabelës së lojës së ofertës së ditës, që është loja e makinës. Dua patjetër fokusimin maksimal për sa i përket kësaj loje, që edhe të gjithë teleshikuesit, edhe ata që nuk e kanë të qartë sepse është dita e parë dhe është e kuptueshme, që nuk janë të sigurt për lojën e ofertës së ditës, më besoni, është një lojë fantastike, është shumë e thjeshtë, shumë konkrete, transparenca është absolute maksimale dhe do të merrni një Suzuki Vitara. Do të fitohet Suzuki Vitara vetëm nëpërmjet një telefonate. 6 ditë javës për të fituar nga ju nëpërmjet telefonatës në numrin 09341, tashmë nga çmimi kalojmë te Suzuki Vitara. Kjo është makina fantastike që mund fitohet nga ju vetëm nëpërmjet një telefonate. Faleminderit Artinel që jeni bashkëpunëtor me ne dhe do të vazhdojmë edhe me celularin smartphone. Është X60 loja që e kemi të vendosur këtu mes 100 hojzave tona. Kemi një paraqitje edhe në ekran, por kemi aq shumë dhurata, aq shumë çmime ditë pas dite sa ndonjëherë vonohemi edhe për të bërë anoncimet e këtyre çmimeve. Celulari X60 loj, mundsuar nga Doji Mobiles, nuk më lën telefonatat përgjigjem dhe të vazhdojmë më tej. Le të mirëpresim telefonatën. Këto kanë rëndësi. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët. Dua të luajmë ofertën ditore. Ofertën ditore, telefonuesja e parë, shpresoj të jeni dhe fituese e parë e Suzuki Vitara. Cila është? 16.200. Le të kemi fokusim shpejt. 16.234. 16.234. Pra, shifrat që propozon zonja pas atyre që ne kemi shfaqur janë 34. Le të shohim. 16.234. Jo.
telefonata e parë, nuk ka asgjë për të mërzitur, do të fitohet përsëri Suzuki, është e sigurt do të fitohet loja e ofertës së ditës me vlerën prej më shumë se sa 15.000 euro kushton makina, por sot e kemi vendosur 16.200, jo e 34 se është propozuar më parë nga zonja. Jepni një tjetër alternativ. Vetëm 2 shifra do t'ju bëjnë fituese të makinës Suzuki Vitara. Tashmë me vrap, pa ardhur në një telefonat tjetër për të ndërprerë përsëri, le të shohim përsëri parametrat e celularëve smartphone, njëri prej të cilëve e kemi këtu në studio dhe që është X60L-ja. Celulari smartphone që ka parametrat më të mira, është një prej celularëve më të mirë dhe më të kërkuar për sa i përket Doji Mobiles, është 5.5 inch HD ekrani dhe sigurisht ngjyrat i përgjithni ju, është shumë i thjeshtë për të përdorur, të gjitha parametrat, ka 2 kamera dhe çdo gjë është në sasitë optimale. Në parametrat më të mira për të fituar X60L për celularin smartphone të mundsuar nga Skylife Electronics, i vetmi distributor i autorizuar i Doji Mobiles me showroomin e tij të vendosur në rrugën Myslimshyri. Tashmë, për sa i përket lojës së 100 hojzave tona, do të vazhdojmë me shifrat nga 1 deri tek 100, janë përzgjedhur 14, 21, 35 dhe 50, 81 deri në këto momente, nuk kanë qenë vlera shumë të mëdha, por ndërkohë vlerën shumë të madhe mund ta merrni për lojën e destinacionit. KA janë 2 karakteret e para për një fshat të qarkut të Elbasanit, ku vlera prej 4.000 euro është afishuar në pjesën e poshtme të ekranit dhe tashmë do të bëhet, prandaj ndruan me dhe kamerat, 4.200 euro. 4.200 euro për lojën e destinacionit për një fshat të qarkut të Elbasanit edhe për bashkitë përkatëse. Jepni ofertën tuaj, jepni alternativën tuaj dhe bëuni fitues për KA, 2 karakteret e para të një fshati dhe fokusimin e ofertës së ditës. Ju lutem, është shumë e rëndësishme kjo lojë. Alo, përshëndetje. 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 Mirë se erdhët. Përzgjidhni një prej lojrave, oferta e ditës. Desha të me destinacionin. Destinacionin, atëherë mësoni. Karakullak. Karabulak. Karakullak, po. Po, të shohim. Jo. Nuk është kjo alternativa e saktë për destinacionin për 4.200 euro, ju lutem të bëhet ndryshimi edhe në pjesën e poshtme të ekranit. Paraqitjet grafike për këtë na shërbejnë për të pasur një paraqitje të çmimit, të kombinimit që ne kemi shfaqur, nga 4.000 euro, 4.200 euro është vlera për të fituar për destinacionin. Për një fshat të qarkut të Elbasanit është shumë konkrete, bazohet tek njohuritë gjeografike dhe tek fshatrat që janë të vendosur në Shqipëri dhe për saktësi tek qarku i Elbasanit me Bashkinë Elbasan, Bashkia Peqin, Bashkia Librasht, Bashkia Gramsh edhe Bashkia Belç. Telefononi, bëuni fitues vetëm nëpërmjet një telefonate. Ndërkohë mos harroni edhe Bashkia Cerik. Ndërkohë mos harroni edhe për ofertën e ditës, ja ku jam këtu e vendosur pranë saj, nuk dua të largohem për asnjë moment, se ndoshta unë nuk bëhem dot fituese Suzuki Vitara, por ju mund të bëheni vetëm nëpërmjet një telefonate. 162. Vlera e makinës është akoma dhe më shumë se sa 16.200 e. Por çmimi është i vendosur nga autorët e programit i tillë 16.200 e, jo 34, sepse është propozuar më parë dhe nuk ka rezultuar shifra e saktë, çmimi i saktë i ofertës së ditës së makinës, për të fituar këtë mbrekullin këtu mbas meje, Suzuki Vitara, ngjyrën e përgjithni vet, sigurisht dhe këtë duhet ta falenderojmë Artinel që ka bërë të mundur makinën ekskluzive për ne, ka ardhur në Shqipëri për herë të parë ky model me këto parametra për të fituar nga ju vetëm nëpërmjet një telefonate. Bëuni fitues edhe sigurisht fitoni këto çmime fantastike vetëm nëpërmjet telefonatës në numrin 0900 2341. Mos harroni, në numrin 51200 luhet loja e makinës Suzuki Baleno. Kemi shumë makina, kemi celular smartphone, vlera parash në kesh. Ka shumë çmime dhe do të ketë akoma edhe më shumë të tjera ditë pas dite. Mos harroni që mes 100 hojzave tona janë të vendosura edhe udhëtime turistike në çift Matias Rebull. Duhet t'ia falenderoj Matias që është një prej bashkëpunëtorëve tan më të mirë, por le të kemi një fokusim edhe të makinës Suzuki Baleno që është këtu në touchscreenin ton, por edhe në 100 hojzat. Suzuki Baleno ja ku e kemi. Jam e rrethuar nga 2 Suzuki Baleno për të fituar nëpërmjet SMS-ve në numrin që e kemi të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit, përkatësisht krahu i djathtë, pra 51200 për të dërguar ofertën me çmimin më të ulët nga 1 deri në 15.000 euro. Pra, është një ankant me rent të përmbysur. Tashmë,
Duhet të bëjmë një sqarim sepse më thonë që kemi një konfuzion që po krijohet, por nuk ka pse të krijohet. Loja e Suzuki Baleno, ankanti me rend të përmbysur, që luhet nëpërmjet SMS-ve, është në numrin 51200. Vetëm Suzuki Baleno është e vetmja lojë që luhet nëpërmjet SMS-ve. Loja e ofertës së ditës, këtë që e kemi këtu të vendosur në tabel, për të fituar Suzuki Vitarën, makinën e zezë më saktë, le ta ndryshojmë të kemi në LED wall edhe makinën e Suzuki Vitara. Kjo lojë që e kemi tashmë të fokusuar, që unë kam dorën këtu në pjesën e sipërme të tabelës, ju bën fitues vetëm nëpërmjet telefonatave. Për të fituar Suzuki Vitara, për të fituar ofertën e ditës, duhet të telefononi në numrin 0900 2341, jo nëpërmjet SMS-ve, është shumë e rëndësishme. Loja e ofertës së ditës luhet nëpërmjet telefonatave. Loja për të fituar Suzuki Baleno luhet nëpërmjet SMS-ve në numrin 51200. Derisa ta mësojmë, derisa të kemi një qartësim mes telefonuesve tanë dhe lojtarëve, sigurisht do na duhet ta themi disa herë, por ja ku jemi, për çfarë jemi këtu, për të dhënë sa më shumë sqarime edhe për të fituar sa më shumë çmime. Destinacioni ka dy karakteret e para, fshati Qarkut e Elbasanit, nuk kam nevojë të jap më detaje të tjera sepse çmimi flet edhe vet, është në pjesën e poshtme të ekranit 4200 euro. Vlera maksimale e lojës së Atak është 1500 euro në këtë momente, por unë po e jap një bonus tjetër, do ta bëjmë nga 1500 euro në 2000 euro. 2000 euro vlera maksimale për vetëm njërën prej hojzave. Atëherë më thonë autorët, ti e bën 2000 euro Atakun, ne bëjmë 4500 euro destinacionin. Atëherë 4500 euro destinacionin, 2000 euro Atak, loja e makinës 16200 e 34 jo, sepse është propozuar dhe nuk ka qelluar e sakta. Suzuki Vitara, vetëm nëpërmjet telefonatave. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Po përshëndetje, më zgjidhni njërin prej lojrave. Me destinacionin. Atëherë më thoni. Kain. Kain. Po. Të shohim. Është Kain? Nuk është kjo alternativa e saktë, përsëri kemi mundësi për të dhënë alternativa të tjera për të luajtur me destinacionin, sa i vogël më duket sot, po sigurisht çmimi është i konsiderueshëm, 4500 euro dhe ndërkohë vlera prej 16200 duhet ta zbuloni ju nëpërmjet telefonatës tuaj. Për të fituar Suzuki Vitara, Suzuki Vitara luhet vetëm nëpërmjet telefonatave, vetëm nëpërmjet telefonatave. Luhet makina Suzuki Vitara për ofertën e ditës 16200 jo çmimi i Suzuki Baleno. Suzuki Baleno luhet nëpërmjet SMS-ve. Suzuki Vitara, duhet bëjmë dallimin mes modeleve tashmë. Do të njohim gjitha modelet e Suzukit së bashku ditë pas dite. Suzuki Vitara luhet nëpërmjet telefonatave, pra makina e zezë për ofertën e ditës që ne kemi të vendosur këtu në studion tonë, dhe ndërkohë kemi Suzuki Balenon që do dërgoni ofertën me çmimin më të ulët nga 1 deri në 15000 euro për të fituar makinën Suzuki Baleno. Ankandi me rend të përmbysur. Përcaktoni modelin Suzuki Baleno në SMS-n tuaj dhe jepni ofertën tuaj. Ankand me rend të përmbysur. Pra, do të bëhet fituese SMS-ja, shifra, vlera që do të propozoni, që do të ketë vlerën më të ulët dhe do të jetë propozuar vetëm nga ju, vetëm nga një njeri. Pra, vetëm numrin për të fituar makinën Suzuki Baleno. Suzuki Vitara luhet vetëm nëpërmjet telefonatave, pra në numrin 0900 2341. Nuk është vlera klasike ajo prej 100 lek pa TVSH, por është 60 lek pa TVSH. Telefononi, bëhuni pjesë Atak, luani me lojën e ofertës së ditës. Është dhënë një alternativë deri më tani 16234, por që nuk është e sakta. Dy shifra janë për të gjetur. Sot është mundësia e vetme, meqense është dita e parë, për të dhënë vetëm dy shifra për t'i plotësuar. Alo, përshëndetje. Edhe një herë me makinën, me ofertën e ditës. Më jepni ofertën tuaj. 16214. 14, të shohim. 34 dhe 14. Nuk është as 14 dhe nuk është as 34. Nuk e di se cila
është loja e ofertës së ditës, cila është vlera. Mund ta bëni tuajën makinën Suzuki vitare të vendosur pas meje për të dhënë dhe për të përfitues kësaj makine për të ardhur në studio më saktë për të tërhequr çmimin tuaj, vlerën më maksimale që ka ndodhur ndonjëherë në Atak dhe për të fituar nga ju vetëm nëpërmjet një telefonate. Nuk e di nëse do të kemi informacione të tjera lidhur me lojrat tona, por destinacioni KA janë dy karakteret e para, 4500 euro, një fshat i qarkut të Elbasanit. Më pas kemi 100 dojza të 100 me çmime dhe në mes tyre është i vendosur celulari smartphone i mundsuar nga Skylife Electronics, që është i modelit X60L nga Doji Mobiles. Pra Skylife janë të vetmi distributor të autorizuar që kanë produktet origjinale dhe me garanci të Skylife Electronics, të Doji Mobiles. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Mirë se erdhët. Telefonata? Alo. Po, ju dëgjoj. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Destinacion, oferta e ditës, 100 hojzat për zgjidhjen njërin prej tyre. Urime për emisionin. Shumë faleminderit, edhe juve ju urojmë 14. Po, gëzuar dhe për... Desa me lujt me destinacionin. Mi jepni alternativën tuaj. Kamichan. Dhe njëherë ju lutem. Kamichan. Kamichan. Të shohim. Është Kamichan? Jo. Dita e verës, qarku i Elbasanit. Ndoshta telefonues nga qarku i Elbasanit nuk po na marrin sepse janë në fest, kanë dalë në qytet për të festuar, por ju të tjerët që jeni në këto momente dhe po na ndiqni nga çdo zonë e Shqipërisë, telefononi, numrin e keni të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit për të fituar 4500 euro për një fshat të qarkut të Elbasanit, ku ka janë dy karakteret e para dhe mos harroni, jo të luani vetëm me destinacionin ose me 100 hojzat që tashmë dihet e kemi mësuar se si luajnë këto lojra, por të luani edhe me ofertën e ditës, 16.200 është propozuar 234 dhe 214. Nuk kanë rezultuar alternativa të sakta, jepni ofertën tuaj dhe bëhuni fitues të makinës Suzuki Vitara. Askush nuk thaj që është e thjeshtë, është në fakt kjo një shprehje që e shohim shpesh në këto në faqen e internetit gjithandej, askush nuk thaj që është e thjeshtë, por që do t'ja vlej. Edhe sigurisht loja e ofertës së ditës do t'ja vlej. Është pak më e vështirë se të tjerat, por është fantastike për të fituar. Sot kemi bonuse, nuk ka ndodhur asnjëherë më parë për kaq shumë bonuse, vetëm 2 shifra për të fituar Suzuki Vitara. Alo, përshëndetje. Unë dëgjoj veten time, po duhet të dëgjoj dhe juve në studion e Atak. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Zonjë. Me oferta e ditës. Oferta e ditës. Me ofertën e ditës. Kemi konsultime në familje. Më përzgjidhni çmimin që propozoni. 280. 80, 80. 80, po. 80. Të shohem. 280. Nuk është kjo alternativa e saktë, 16.200 secili është numri, secili është shifra, duhet ta zbuloni ju vetëm nëpërmjet një alternative, nëpërmjet një telefonate. Vetëm 2 shifra mungojnë për të përfituar së makinës Suzuki Vitara. Telefononi këto momente dhe bëhuni pjesë e lojës son vetëm nëpërmjet një telefonate në numrin që e kemi të afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit, ka janë 2 karakteret e para të destinacionit. E kemi fjalën këto momente për një fshat të qarkut të Elbasanit me bashkitë përkatëse. Ndërkohë mos harroni për ofertën e ditës, për lojën e makinës janë propozuar disa alternativa deri në këto momente, përkatësisht alternativa 16.234, 16.214 dhe 16.280. Pra, 3 mundësi i kemi hequr. Kanë ngelur edhe pak mundësi të tjera për të bërë fitues, por sigurisht për të fituar Suzuki Vitara, vetëm nëpërmjet një telefonate. Është pak më e vështirë, por do t'ja vlej. Askush nuk tha që është e thjeshtë, por që ja vlen sigurisht. Kjo është e sigurt. Loja e ofertës së ditës është e vendosur këtu në studion ton. Transparenca është maksimale dhe ky është parimi kryesor i lojrave tona, sepse janë konkrete, janë vendosura në studio, nuk manipulohen elektronikisht as nëpërmjet kompjuterave. Ja ku e kemi, i zbulojmë së bashku shifrat që mbeten. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Ofertën e ditës. Më jep një ofertën tuaj. 16.202. 202. Të shohem.
Nuk është as 16.202, do të filloj të harroj shifrat. 16.280 jo, 16.234 jo, 16.214 jo. Jepni një ofertë tjetër, një çmim tjetër për të fituar ofertën e ditës. Suzuki Vitara do të fitohet vetëm nëpërmjet një telefonate. 6 ditë javës, transparencë absolute, interaktivitet gjithashtu, sepse nëpërmjet telefonatave do të mund bëheni pjesë e studios së Atak dhe për të fituar Suzuki Vitara, për të fituar këtë makinë fantastike të mundësuar nga Artinel. Do të jemi shumë shpejt në showroomin e Artinel për të qenë akoma edhe më pranë makinës Suzuki Vitara dhe Suzuki Baleno. Pranë të dyjave, mos harroni që Baleno, pra Suzuki Baleno, luhet nëpërmjet SMS-ve në numrin 51200. Keni mundësi për të luajtur. Janë 5 lojëra në këto momente, pjesë e studios së Atak për të fituar dhe për të fituar çmime fantastike. Suzuki Vitara nëpërmjet telefonatave, Suzuki Baleno nëpërmjet SMS-ve në numrin 51200, e më pas loja e destinacionit, loja e 100 hojzave tona, celulari smartphone, edhe do të kemi edhe ofertën e ditës të celularit smartphone, por që do të jetë akoma edhe më thjesht. Pra nuk do të jenë 5 shifra, do të gjeni një shifër ose 2 shifra. Kjo është për të parë nga autorët e programit. Telefononi, na ndiqni nga e hëna në të shtunë 6 ditë nuk do të na mjaftojnë për të dhënë kaq shumë çmime. Alo, përshëndetje. Alo, me destinacionin. Destinacionin, më jepni alternativën tuaj. Katesh. Katesh. Kemi sulm të destinacionet sot. Të shohim 4.500 euro për Katesh. Jo. Nuk është as Katesh, nuk janë këto alternativat propozuara deri në këto momente. Bëhuni fitues dhe fitoni vlerat fantastike vetëm nëpërmjet një telefonate. Përsëri fokusim te oferta e ditës. Na duhet fokusim, na duhet që të gjithë teleshikuesit, që të gjithë familja e Atak Show do ta konsideroja, të mësohet edhe me lojën e re, lojën e ofertës së ditës. 162 janë 3 shifrat e para që kemi shfaqur, 16.200 është vlera, por 2 shifrat e tjera të mbetura. Vetëm 2 numra duhet të thoni për të bërë fitues të makinës Suzuki Vitara. Pak më e vështirë është, sigurisht ne e pranojmë, por do të fitoni një Suzuki Vitara dhe kjo nuk është pak. Do t'ja vlej çdo pritje juaja, çdo shfrytëzim i të gjitha aftësive tuaja për sa i përket përqendrimit, vëmendjes dhe intuitës. Besojni intuitës për të fituar vlerën dhe për të fituar këtë çmim fantastik që është Suzuki Vitara. Mbi 20.000 euro është vlera reale, pra vlera që shkoni për ta blerë në Artinel. Këtu në Atak, me bashkëpunimin e Artinel sigurisht, mund ta bëni tuajën vetëm nëpërmjet një telefonate. 16.200 është çmimi që është përcaktuar sot nga autorët e programit dhe 2 shifrat e tjera do t'i zbulojmë së bashku vetëm nëpërmjet një telefonate. Telefononi sepse ora ka kaluar pa e kuptuar në fakt. 17:45 minuta është në këto momente. Jepni alternativën tuaj dhe bëhuni fitues për të fituar në numrin 09241 Suzuki Vitara, sepse loja e ofertës së ditës që është e vendosur këtu pranë meje luhet nëpërmjet telefonatave dhe ndërkohë loja për të fituar Suzuki Baleno e ankandit me rend të përmbysur për të propozuar ofertën me çmimin më të ulët dhe që t'jeni vetëm, pra të propozoni një shifër nga 1 deri në 15.000 euro, fitoni Suzuki Baleno dhe kjo bëhet nëpërmjet SMS-ve 24 orë në 7 ditë javës në numrin 51200. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët, përzgjidhni një prej lojrave. Me makinën. Makinën, nisëm me makinën, më thoni ofertën tuaj. 56, numër punit. Po, 56. 5-6 apo 8-6? 5. 56. Nuk është ky çmimi i lojës së makinës për të fituar nga ju nëpërmjet një telefonate në numrin që e kemi të afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit. Ne numrin nuk e ndryshojmë. Është 0902341, ku tarifimi është 60 lekë për minutë pa TVSH. E kemi vendosur të tillë qëllimisht sepse donim t'ju jepnim të gjithëve mundësi për të bërë fitues të vlerës prej 2.000 euro që është vlera maksimale e Atak, vlerës prej 4.000 euro për destinacionin, 4.500 euro në këto momente, apo edhe për secilën prej vlerave të cilat janë vendosura mes 100 hojzave tona, por tashmë në këto momente ja vlen për të luajtur edhe për lojën e ofertës së ditës, për të fituar lojën e makinës, për të fituar makinën Suzuki Vitara. Makina nëpërmjet telefonatave është Suzuki Vitara dhe luhet për ofertën e ditës për dërguar shifrën tuaj 16.200. 2 shifrat e fundit nuk i kemi zbuluar ende. Është propozuar 56, është propozuar 80, është propozuar 34 dhe 14, po keni mundësi për të dhënë ofertat tuaja dhe për të bërë fitues të lojës
lojës së makinës. Sot është gjendje e jashtëzakonshme, është ditë feste, dita e parë ofertës së ditës dhe ne kemi zbuluar 3 karakteret. Nuk do ta keni më këtë shans, do të jetë pak më i rrallë. 2 shifrat e para ndoshta do të shfaqem. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Një prej lojrave. Ofertën e ditës. Ofertën e ditës. Më vjen mirë, u ngrofëm tashmë tek loja e makinës, më jepni ofertën tuaj. 16.239. 39. 39. Të shohim. Nëse do të bëheni fitues me shifrën 39. Jo. Nuk është kjo alternativa e saktë, po pra përsëri telefononi, mos u dorëzoni, do të fitoni Suzuki Vitara. Ma hiqni pak balenon se e kemi këtu të vendosur dhe Suzuki Vitara. E dua në këto momente të luhet vetëm Suzuki Vitara. Mund të fitohet vetëm nëpërmjet një telefonate. Nëse keni një Suzuki Vitara, sigurisht të gjithë të tjera do të vinë vetë. Dhe 4.500 euro për destinacionin dhe 2.000 euro për njërin prej hojzave. Udhëtimin turistik me Matias do të merrni vetëm akomodimin, sepse udhëtimin do të mund ta bëni me makinën Suzuki Vitara që do ta fitoni dhe sigurisht celularin smartphone më pas do ta lëm pas udhëtimeve tuaja për ta fituar nëpërmjet një telefonate dhe kemi harruar celularin smartphone se ku është i vendosur. Është i vendosur mes 30 hojzave të para. Celulari smartphone nga 1 tek 30-a është i vendosur për të fituar nga ju. Ja ku është celulari smartphone X60 i mundsuar nga Doji Mobile, do ta marr pak në dorë sepse e kemi llastuar sot makinën dhe kemi harruar për celularin smartphone. Ja ku e kemi. Ky celular mund të bëhet juaj siç është bërë edhe më parë në telefonatat e mëparshme. Do të kemi edhe në LED wall pamje për celularin smartphone X60 mundsuar nga Skylife Electronics, i vetmi distributor i Doji Mobiles, i autorizuar dhe me produkte origjinale. Telefonata, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, mirë se erdhët. Gëzuar festën. Gëzuar edhe për juve, shpresoj me një makinë inshallah. Më jepni alternativën tuaj, me cilën prej lojrave? Jo, unë do luaj me hojza. Me hojzat. Mirë, 30 të parat kanë celularin smartphone. Me numrin 16. Me numrin 16. Le të shohim. Numri 16 është i vendosur këtu pranë meje. 16 sepse e ke lidhur me çmimin e makinës? Po makina ka më shumë se 20.000 euro vlerën. Ju me hojzën 16 u bët fituese e vlerës prej 1 euro. 1 euro në hojzën me numrin 16. Ritelefononi përsëri zonjë, luani me 100 hojzave, sigurisht mund të bëheni fitues edhe të vlerës prej 2.000 euro, 500 euro, 200 euro, 100 euro, udhëtimeve turistike, celularin smartphone vendosur mes 30 hojzave të para, mund të bëheni fitues të vlerës prej 4.500 euro për destinacionin ku KA janë 2 karakteret e para për një fshat shqiptar, pra një fshat në qarkun e Elbasanit, Bashkia Elbasan, Bashkia Cerrik, Bashkia Belsh, Bashkia Gramsht dhe Bashkia Librasht. Dhe më pas kemi edhe lojën e makinës, ofertës së ditës për dhënë ofertën tuaj 16.200 ku 2 shifrat e fundit kanë mbetur pa u zbuluar. Duhet të zbuloni ju sepse në fakt duhet pak mundim, duhet pak sforcim për të fituar një makinë Suzuki Vitara. Fantastike, mundsuar nga Artinel. Faleminderit Artinel që jeni bërë pjesë e studios son, edhe dhe ne do të bëhemi pjesë e showroomit tuaj shumë shpejt. Do të kemi pamje edhe nga showroomi atje, do të jemi në ambientet e Artinel për të pasur Suzuki Balenon pranë, por edhe Suzuki Vitara. Të dyja do t'i kemi, të dyja do të fitohen për ju. Deri tashmë janë marrëveshja mes Artinel dhe Atak, por më pas nuk do të kemi më të bëjmë ne. Do të fitohen nga ju vetëm nëpërmjet një telefonate ose SMS-je. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Me ofertën ditore dua të luaj. Me ofertën, më jepni alternativën tuaj. 16.219. 219. Ja. Duam një fitues për njërën prej këtyre lojrave, pa tjetër, 4.500 euro dhe sigurisht 4.500 euro për destinacionin nuk janë pak, janë më shumë se sa 10 paga, kjo ka qenë vlera më e madhe që ne kemi pasur deri në këto momente, por loja e ofertës së ditës është akoma edhe më e rëndësishme. 16.200 dy shifrat e fundit duhet t'i propozoni ju. Jo 16.219, jo 16.214, jo 16.234, as 16.280, nuk janë shifrat e sakta, as 16.256. Këto nuk janë shifrat e duhura, të cilat lidhen me lojën e ofertës së
të ditës për të fituar Suzuki Vitara. Makina Suzuki Vitara fitohet vetëm nëpërmjet telefonatave. Suzuki Vitara e ritheksoj vetëm nëpërmjet telefonatave në numrin 0900 23441. Ndërkohë që Suzuki Baleno, makina tjetër po kaq e mirë, por jo aq sa Suzuki Vitara. Në fakt, edhe Suzuki Baleno është shumë e rëndësishme, luhet nëpërmjet SMS-ve në numrin 51200 që ne kemi të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit në krahun e djathtë 51200, ku çdo SMS kushton 100 lekë pa TVSH. Telefononi për të bërë pjesë Atak, luani, argëtohuni, janë shumë çmime, janë shumë bashkëmotor, jemi shumë e fat që i kemi të gjithë pjesë të studios son. Ju jeni miqtë më të rëndësishëm që na keni dhënë besimin çdo pasdite, por edhe style dhe klas për shembull që kujdeset për veshjen time është shumë i rëndësishëm. Edhe Matias Trevoll për udhëtime turistike në destinacionet më të bukura gjithashtu, Skylife Electronics, Artinel, Gazeta Shqiptare.com që bën transmetimi live stream, edhe shumë të tjerë të cilët do të zbulojmë ditë pas dite. Telefonata, alo, përshëndetje. Alo, Mirë se erdhët, përgjigje një prej lojrave. me destinacionin. Destinacionin, mirë për alternativën tuaj? Katundiri. Katundiri. Të shohem. Le ta zbulojmë. Ua, pas kanë kaluar minutat. Nuk e mendova që do të më haronim. Karthneka. Karthneka është fshati vendosur në qarkun e Elbasanit. Ndërkohë makinën do ta zbulojmë së bashku, lojën e makinës, hera e parë që e zbulojmë vlerën. Ja ku jemi? Shpejt, sepse nuk kemi kohë. Është 6295. Ja ku jemi, këtu kemi qenë së bashku. Ofertën e ditës mund ta fitoni edhe nesër makinën, vazhdojmë me hojzat. 100 hojzat më jepni me njëherë çmime. Numrat: 6 celulari smartphone mes 30 hojzave të para. Celulari smartphone, vazhdojmë të tjerat shpejt. 26 që ka të vendosur vlerën prej 500 euro. 36 kemi filluar me një strategji ku dy numrat e fundit janë dhe 2000 euro dhe 56. 6 ka qenë numri i ditës. 14 mars gëzuar ditën e verës, do të rishihemi përsëri nesër në orën 17. Mirupafshim me shumë lojra dhe shumë çmime. Në jetën tuaj